Edhe me atë rol me Pranu ti me qenë pjesë e këtyre reality show, a kishim pas shansa në të ardhmen me të pa? Nuk du me thonë kur, se është bajat me thonë kur edhe nesër me shku, nuk i pilqej fjallën kur, fjallën së më hapalla, fjallën së manin, adin janë, nuk thëm kur, po nëse o në atë shpi marin pjesë po ku gjashtë artist, po, me dëshirin më të madhe. Për arsye se unë nuk muj me shku qështu qysh jam, edhe janë aty disa vajza që i kanë disa skena që unë nuk qëndrejnë që ato skena. A vëdin, do më thonë, Veç se për deri sa s'ki pranu, deri tash i bjen që s'ka pas artist mjaftueshëm aty brenda, apo jo? Unë një format që më ka pëlqy, kur ka qenë Artani, kur ka qenë Adri dhe Liriana, po flas për njerëz një staze pak ma familjar, jo pse këta janë këqi. Po janë qika të reja, pak komplekse që e dojnë një pikë ku po dojnë me mrri, po unë e qatë pikë nuk kam qef me shku.